Maksimumi i një familjar për pacient shënohet në hyrjet e shërbimit të urgjencës në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë, por dera hapet për çdo qytetar. Hyrjedaljet mikqyren nga punonjësit e sigurisë të një kompanie private, kontratuar nga drejtoria e spitalit. Tentuam të futemi edhe ne, por nuk u lejuam. Drejtoria e qendrës spitalore Nën Tereza ka urdhëruar ndalimin e kamerave në ambientet e brendshme. Nuk u lejuam as pasi kontaktuam me zyrën e shtypit, pasi sipas saj, pas videos së publikuar pak ditë më parë në rrjetet sociale, ku dy të rinj ngacmoi një vajzë pa ndjenja në këto ambiente. Grupi i posaçëm i ngritur nga Ministria e Shëndetësisë po verifikon situatën dhe në pritje të konkluzioneve në këtë shërbim gjendja është e tensionuar. Gjithsesi edhe nga dera arrin të shquash fluksin e qytetarve në sallën e urgjencës. Në këtë dhoma u jepet ndihma e parë qytetarve, këtu mendohet dhe të jetë filmuar videoja e të rinjve. Të tjerë pacientë marrin shërbimin dhe në stola. Ndërsa pranë vetes, mban një stoke batanie që mund të kenë sjell nga shtëpia. Këto nuk janë të vetmet probleme që shqetësojnë të sëmurët që kërkojnë ndihmë në spitalin më të madh në vend. Serabël në është. Çfarë problemesh? Çfarë problemesh? Ja, sa më zi ti smun mineti në kravat ka 4 orë më stol ngeli se sa më zi ti djeshin venat. Kam qenë në vllajt tash 1 javë këtu. Shtërën spital. Me temperaturë 40. Nuk t'je përgjigje kërkosh. I lashet, shish keni gjelbon ma voglat dhe dalish me blje. E dira ma thot falas, na që dhe të vim kështë ma. Po shërbimi mjekve, infermierve? Zera, zera, nuk t'je kush përgjigje, asë dhe përgjigje. Njëherë që jenë krishlinit, ta kë vit i ri, thot dhe të vinë shet, asë shet shkar kush. Që dhe të banë kështë ma, a ka ministrë shtetësia, a ka kana, që dhe të banë. E në talën këtë popull me dekë për mes 50.000 lekë i qëllëbon. Po i latë që ratë parë s'ka. Qa i është kushti parë që të qëron i latë që. Shërbimi mjekëve, infermjerve, si të duke? Unë sa më shtru këtu, gose më barë, po me sa kam gjunga nga njërës e mi, për i bretë janë. Kushtet, si në kenë namë e të zojë, që po më pyjtë më ja po hovim më ta. A zi më shumë se ka që po të themë, kur mos jofsh paciente, ose kur mos jelë që një familjarin tënd pa pasur lek në gjep këtu. Punë është bërë, janë hequr kioskat e janë mbjell pemë. Por si çduket, këto nuk i pasken zgjidhur hallet e qytetarve që kërkojnë ndihmën e mjekve në qendrën spitalore Nën Tereza në Tiranë.